është për dhe plani I arredimit edhe I tikuts. Edhe këto të dy janë shumë të rëndësishme edhe do të shkojnë paralel. Ndoshta atje mund të kemi vështirësi edhe pak më tepër, që në mars është dërguar për tikun, realisht. Me di, për pasur në qendror dhe se di se sa do të... Kjo është ka godina praktikisht. Po. Ja, të që të shpigoj për kjo infrastruktura. Po. Ne kemi këtë pjesën trotuarin, është një këtë pjesën këtu. Me kuptova. Kjo rruga këtu ngellet... Me kuptova, kuptova. Okay. Më shpjegu pak sa kate, sa hapësira, si përfaqe totale e ndërtuar? Po, objekti është tre katësh. Okay. Dy kate mbi tokë janë të plota, dhe një katë është gjysëm kate, për arsye të adaptime, si përfaqe arkitektja të arkitekturës, ka është shkallëzim pjesa lartë. Si përfaqe totale? Të 7000 metra. 7000 metra katror ndërtes e re. Por kjo fut edhe katin në tokë, është planifikuar që të bëjnë për ka qenë për depo fillimisht, por kanë futur edhe laboratore dhe në ambiente mësimi. Që I kanë tre ambiente laboratorësh. Dhe këto janë arsyet që ndryshimi I projekteve që ka sjell edhe shtim kapacitetesh në një formosi nga ana e Tashi, general, faza e ardhshme ka të bëjë edhe me pajisjet, me sistemet tik, ka të bëjë edhe me gjithë arredimin e nevojshëm, në mënyrë që në sezonin e ardhshëm akademik, kjo qëndër dhe ky fakultet të jetë praktikisht në gjendje pune, dhe të mund të akomodoj kërkesën e shtuar, si që theksuat edhe ju. Kjo është vetëm faza e parë, do vijojmë me financimin e fazës së mëtejshme që ka të bëj edhe me akomodimin, që ka të bëj edhe me elementët mbështetës në mënyrë që e gjithë akademia të jetë një akademi autonome, ku gjithë aktiviteti ndodh këtu, si pas modelit që kemi ndjekur të zhvillimit të akademisë ushtarake të mirë njohur amerikane. Duke ditur që kapacitetet janë në rritje dhe projeksionet tuaja janë në rritje, linë nevoja që në këtë kampus ne të akomodojmë edhe elemente më të specializuar si që është dhe qëndra e simulimit, apo jo? Pa tjetër, edhe qëndra e simulimit në kalim një kohës do të vi këtu, është vendosur në garnizonin së në bej dhe do të vi këtu. Qëndra e simulimit si do të operoj nga pikpamja e programeve, sistemeve që do ofrojë? Realisht, në qëndra e simulimit ne jemi në bashkëpunim shumë të ngusht edhe me palen amerikane, me zyrën e bashkëpunimit ushtarak amerikan, të cilët po financojnë një pjesë shumë të madhe të për qendrën e simulimit, kryesisht për softet dhe për trajnimin e personelit. Shpresojmë dhe mendojmë që deri vitin tjetër do të bëhet operacionale. Qendra e simulimit siguron të gjithë trajnimin e personelit në tërsinë e forcave. Nevoja që ka gjithë forca armatosur për stërvitje dhe patjetër që do të jetë me një kosto financiare shumë të ulët krahasimisht me stërvitjet që bëhen në terren. Që bëhen në terren që janë më të kushtueshme për efektin logjistikës. Patjetër. Kjo është një lajm I mirë sepse siç e tham, është edhe ky kompleks arkitekturor vënë eficiencë një pjesë të godinave ekzistuese. Rehabiliton një pjesë prej tyre, krijon shtesa për të akomoduar nevoja më të specializuar, nevoja më të mëdha, dhe nga ana tjetër kemi edhe komponentin e respektimit të gjitha standardeve mjedisore, të eficiencës së energjisë, siç shpjeguan edhe arkitektët dhe inxhinierët pak më parë, duke ditur që edhe kjo zonë ka një karakteristikë të veçantë, ka një ambient shumë cilësor nga pikpamja mjedisore dhe nga pikpamja e të gjitha kushteve që I ofron një akademie, që ka një prestigj I cili duhet të rritet dhe roli I saj nuk është më tashmë siç e thatë dhe ju një rol vetëm për nevojat e forcave tona. Keni gjithashtu shumë studentë që vinë nga Kosova, që vinë nga Maqedonia e Veriut, pa për tërsinë e rajonit, sikundër keni edhe programe exchange program që I kemi edhe me Akademinë e West Pointit, Akademinë Ushtarake të West Pointit. Qartë. Por dhe ne mendojmë që me kalimin e kohës të rrisim bashkëpunim edhe me shkollat të tjera, ashtu si që kemi edhe me Italinë, me Turqinë, me Greqinë, të vazhdojmë dhe në tardë në këtë bashkëpunime dhe ashtu si që qojmë dhe ne studentat tje, mund të bëjmë edhe shkëndime programe që mund të ofrojmë dhe në akademin tonë, për derisa këto kapacitete bëjmë bashkohore. Qartë. Inxhinier, pra, pikë takimi radhës është në muajin mars, ku do kemi dhe dorëzimin e veprës, si kundër edhe përmirësime që lidhen me
aksesimin dhe të gjithë zonën përreth në mënyrë që të përgatitemi për një sezon të ardhshëm ku akomodohet të gjithë nevoja e Fakultetit Sigurisë dhe Mbrojtjes këtu. Punë mbar, vazhdoni punën. Ku janë zyrat? Çfarë? Zyrat e dekanatit. Okej, pra dekanati i fakultetit do akomodohet në këtë hapësirë. Sa profesorë kemi aktualisht general që janë të angazhuar në fakultet? Bashkë me qendrën e gjuhëve tuaja janë mbi 50 pedagog, 56 pedagog, për të 4 departamente që neve kemi. Qartë. Departamenti i gjuhës tuaj nuk vjen këtu, 3 departamente tjerë planifikojnë që të vi shumica këtu. Si vjet neve parashikojmë që të hapim edhe 2 programe të tjera për master, inteligjencë artificiale dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Kjo është shumë e rëndësishme të theksohet gama shumë e gjerë e programeve që ofron Akademia e Forcave të Armatosura, e cila vitet e fundit në përputhje edhe me planin e objektivat kapacitetet të Forcave të Armatosura, ka forcuar programet që kanë të bëjnë me teknologjinë, kanë të bëjnë me të ardhmen e forcave praktikisht. Në mënyrë që ne jo vetëm të forcojmë kapacitetet e oficerëve tanë dhe gjithë drejtuesve dhe komandave, po të sigurojmë edhe një mënyrë të qëndrushme për të formuar profesionalisht të ardhmen e forcave tona. Dhe jo vetëm për forcat armatosura, por edhe institucionet tjera të sigurisë në vend, zoti ministër. Qartë. Dhe realisht të dyja këto mastere do të vinë në ndihmë jo vetëm personelit forcat armatosura, por dhe më gjerë. Vile në të ardhmen, neve do të afrojmë dhe nga 2 kuota për masteret shkencor edhe për Kosovën. Qartë. Shumë mirë, duhet pa tjetër bashkëpunimi rajonal ta konsolidojmë. Këtu është e qartë që janë hapësirat bolshme, është një investim do me thënës dhe duhet ta konkludojmë në muajt në vijim, në mënyrë që nevojat e fakultetit, pedagogëve, nevojat kërkimore me bibliotekën, sistemet e ulumtimit, si kundër theksuam edhe të gjithë elementet e simulimit për stërvitjen, profesionalizimin e personelit, të akomodohen këtu dhe të jenë faza e parë e rritjes kapaciteteve të akademisë. Dhe po bëjmë të gjitha përpjekjet që për vitin 2026 hapim edhe programin e doktoraturës PhD-në. Qartë. Jemi në rrugë të mbarë dhe shpresojmë që deri atëherë ta realizojmë. Që është e vërteta, programet kërkimore janë pjesë thelbësore e formimit në akademi të tilla dhe elementi kërkimor, qoftë në doktrinë, qoftë në rritje kapacitetesh, është bërë i pazëvendësueshëm dhe duhet patjetër që edhe ne të investojmë në këtë aspekt. Shumë faleminderit.